Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'in yazdığı thot. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka për të besuar ndonjëri nga ju. Qëllimi është për besimin e plot. Përderisa nuk ja do vëllait tënd atë të cilën ti e do për vetë. Po të kishin punuar besimtarët me këtë hadith, sot nuk kishte për me pas zili, dhe as urreqe, dhe as vëllavrasje, dhe as shkëpuqe lidhjeve farefisnore njëri me qëtëri. Po dhe gjyqet kishin për me qenë rahat nga ne. Për arsye se njëri kur ja do qëtërit të mirën, nuk ka zili sepse qëtërit Allah i ka dhënë dhënti. Dhe pse qëtëri Allah i ka dhënë dije, dhe pse qëtërit Allah i ka dhënë pasuri, dhe sepse qëtërit Allah i ka dhënë grua dhe fëmi dhe kështu me radhë. Ky është problemi kryesor që neve sot na brengos. Nuk është fukaralloku. Ne nuk kemi problem me fukarallok. Fukara kemi qenë maherët. Sot nuk kemi bereqet. Ajo që e humë bereqetin është zilia. Është armisia. Është ajo të cila ti nxit që të kërkosh edhe më shumë. Kërkosh dhe thotë përveç asaj të cilën ti ke nevoj. Sepse nuk ka mundësi fukaraj që të ketë zili. Për asyri se aj është i mjerë. Aj nuk ka kujt i ketë zili përveç për një kafshat goje. Ai i cili ka zili sot, ai ka zili sot për luks, ka zili sot diçka për të mirë, për këtë arsye, zemrat e tona sot po ngushtohen, po na duket se nuk ka hajde dhe mirësi, dhe po na duket se sot gjërat nuk janë sikur se kanë qenë marat e kështu me radhë. Po të kishin punu me këtë hadith, atëherë me lenë Allah gjitha këto, kishin për më largu.